Duke parë edhe këto detaje, çfarë ju vjen në ndërmend zonja Muçaj? Jemi të gjithë përgjegjës, por shohim që ka një prapavi, ndoshta edhe për mënyrën se si rriten fëmijët që më pas shkojnë, kryejnë të tilla veprime. Pavarësisht një traume të madhe që mund të përjetojnë në moshën 4 vjeçare si ky rast, vijojnë traumat e një pasnjëshme, pasi shteti ynë i lënë mëshirë të fatit këta fëmijë. Shikoj, gazetari u përpoq të bënte një rezume të gjithë ngjarjes çka ka ndodhur dhe të shpjegonte pak a shumë edhe formën se si ka vepruar dhe të justifikonte në një farë mënyrë edhe veprimin, duke lidhur atë me ndikimin shoqëror që ka shoqëria patjetër për periudhën e adoleshencës tek forma e menduarit të adoleshentit. Por mos harojmë që fëmia ka qenë 4 vjeç, në momentin që ka ndodhur ngjarja, ka pasur një humbje të dyfisht të babait dhe të nënës së tij. Është rritur midis lëvizjes nga një ambient në një ambient tjetër të afër me të tij, të cilët janë përkujdesur për të. Nuk mund të vëmgishtim absolutisht mbi të afërmit të cilët janë përpjekur që ta rrisin, ta edukojnë atë dhe t'i japin një drejtim të caktuar në jetë, por mos harojmë. Fëmia ka qëndruar po në të njëjtin ambient, pra është po në të njëjtën zonë banimi në të cilën aty ka ndodhur dhe ngjarja. Gjatë gjithë kohës është shoqëruar me historinë se si ka ndodhur ngjarja, mënyra se si është përcjell ose se si është përjetuar tek të afërmit kjo ngjarje, gjë e cila shpjegohet edhe nga mënyra e tregimit të ngjarjes, mënyra se si është përjetuar emocionalisht nga ky adoleshent përgjatë gjithë rritjes së tij në moshën aktuale në të cilën ai ndodhet. Dhe ajo që është e dukshme, mos harojmë që për periudhën ose për moshën aktuale që fëmia ka, pra i është thjesht 17 vjeç, mos harojmë që gjendja emocionale e tij përshkruhet si një stuhi, e cila në çdo moment mund të sjellë një veprim të pamenduar, i cili nuk merr përsipër dhe nuk merr parasysh përgjegjësitë e atij veprimi. Dhe kjo është ajo pastaj që ne gjithë duhet të kuptojmë edhe moshën në të cilën adoleshenti ka vepruar. Pra, ky është një veprim vërtet indikuar emocionalisht, por i papërgjeshëm për moshën aktuale që ai ka. Gjithashtu do të thosha që rreti shoqëror vërtet ka një ndikim shumë të madh në periudhën e adoleshencës për vetë adoleshentin. Pra, ai ndikohet totalisht nga mënyra e të menduarit, mënyra e të vepruarit, pra janë shokët ata që vendosen në vijën e parë të marrëdhënies që ai ka me rrethin e tij ku ai bën pjesë, pastaj janë familjarët e tij. Por nëse do të kishte marrë një shërbim si nga pikpamja psikologjike, si një ndihmë sociale që është shumë e rëndësishme në situata të tilla, unë do të thosha që ky fëmijë sot ndoshta nuk do të kishte kryer këtë akt për të cilin të gjithë jemi duke folur dhe të gjithë jemi duke vënë gishtin në pse dhe kush janë fajtorët që erdhën deri në këtë akt. Kur flas për shërbimin psikologjik ose shërbimin social, duhet kemi parasysh që të parët që duhet të merren janë pikërisht institucionet shtetërore. Pse themi institucionet shtetërore? Ne dimë që në përbashkitë e vendeve patjetër funksionojnë zyrat e përkujdesjes së fëmijëve. Pra shërbimet sociale që janë kundrejt fëmijëve, ato janë zyrat kryesore ku fëmia duhet gjithë mbështetjen. Aty duhet i sigurohet patjetër mbështetja psikologjike, pra ky fëmijë duhet ishte trajtuar, duhet ta kishte marrë këtë trajtim që kjo traumë mos të lindte shenja kaq të thella tek fëmia. Pra duhet ishte kujdesur që ky fëmijë jo vetëm për efekt të traumës, por edhe mënyra e edukimit të tij, pra shikonte ecurinë e arsimimit të këtij fëmije. Pra të gjitha këto hallka besoj që nuk janë zbatuar dhe nuk kanë ecur ashtu siç duhen. Pra familja birësuese, në rastin konkret familja kujdestare e cila e ka rritur këtë fëmijë, duhet patjetër të kishte bashkunuar me këto zyra të përkujdesit të fëmijëve. Pra duhet patjetër të kishte marrë disa si të thuash jo mësime, por disa direktiva të duhura se si mund të vepronte me këtë fëmijë. Pra si mundet kjo traumë të lehtësoj? A mund të flitej në familje gjatë gjithkohës për këtë traumë? Si do të rritej ky fëmijë dhe a do ta shoqëronte kjo traumë fëmijën gjatë gjithkohës që ky të vepronte në këtë mënyrë? Marë parasysh edhe që familia ka një traumë në vetë vete, se në pak pavarësisht fëmijës që ndoshta e përjeton më shumë, por janë edhe familjarët që kanë parë... Pa tjetër,
Mos harojmë që bëhet fjalë për një zonë, për një krahin të Shqipërisë ku ne dimë fare mirë që ka në ndikimin moral të tyre, ajo që ndikon më shumë në miritjen e tyre është edhe aspekti kulturor, pra si rriten ata me traditën e vendit, sa ndikon kultura e tyre në formimin e tyre moral. Por po të shohim rritjen social të 17 vjeçarit, shohim që në fillim a i ka qenë një piktori talentuar, postonte në rrjetet e tij sociale vetëm piktura, skulptura, madje komplimentoi edhe nga mësuesit e tij për këto punë të mira që bënte, dhe më pas djaloshi filloi ta linte pikturën dhe të shëtiste me makina të shtrenjta dhe të mund të nxirrte video duke bërë shëtitje me makina të shtrenjta apo duke dëgjuar këngë që nxisin dhunë. Ja, këto janë disa nga punët që ai ka postuar në rrjetet e veta sociale. Pra kjo e tregon më së miri do të thosha ndikimin që ka mjedisi social në të cilin fëmia është duke u rritur. Pra ai është një fëmijë i cili ka një kreativitet, pra ai shikon përtej asaj që është për moshën aktuale, pra po të shikojmë punimet e tij shprehin vërtet atë botën e tij emocionale, sepse çdo gjë është e pasqyruar në ta çfarë fëmia përjeton. Dhe në rastin konkret unë do të thosha që një humbje vëmendje ose interesi kundrejt fëmijës, pra një anashkalim sa do i vogël dhe ky ndikim që ka mjedisi social, si që është në rastin e adoleshentit, që shoqëria ka një ndikim shumë të madh, mund të qoja të, pra duke mos dashu për të fajsuar ato që kanë qënë kujdestarët e fëmis, por qoftë edhe shkollën. Sepse një nga familjet e dytë a themi neve, përveç familjes biologjike, familje e dytë ku fëmija rritë dhe zhvillohet është pikërisht shkolla. Pra, ne kemi mësuesit të cilët janë të vëmendshëm kundrejt sjelljeve që janë të pranueshme shoqërore ose jo të pranueshme shoqërore ndaj fëmijëve dhe ata janë të parët që duhet të jenë në këmbana e alarmit themuna ose ajo zilja e parë që të informojnë instancat duke filluar që tek familja kujdestare që është duke kujdesur për fëmijën. Dhe nëse familja kujdestare nuk e ka mundësim për të vazhduar më tej edukimin e këtij fëmije, pra të vazhdojnë me atë zinxhirin e institucioneve që ky fëmijë mos të kalojë në anën tjetër të atyre sjelljeve të papranueshme që ne themi dhe siç është servuar edhe rasti konkret të ngjarjes që ka ndodhur. Pra, të gjithë duhet ta pranojmë që në një farë mënyre nuk mund të vendosim dhe të kërkojmë faj vetëm tek një individ, por faji është në tërësi. Pra janë shumë element ku ne mund ta gjejmë fajin tek njëri tjetri, duke filluar që në edukimin e fëmijës, pra unë e vë kishtin të pjesa e parë, kujdestarët e fëmijës, e vendos të shkolla, të institucionet shtetërore që i përkasin bashkisë së vendit. Pra, nuk mund të them që si ka mundësi institucionet e ruajtjes dhe sigurisë së rendit, siç është policia për shembull, që nuk e ka vënë re këtë. Ai është një fëmijë i cili nuk ka pasur precedent penal dhe nuk mund të jetë i skeduar në rajonet e policisë që ata të jenë më të kujdesshëm në vëzhgimin e tij dhe në ndjekjen e hapat e tij. Por në rastin konkret, shkolla është ajo e cila ka një përgjegjshmëri më të madhe dhe duke e ditur që ky fëmijë vjen nga një traumë e tillë, duke i ditur që kjo familje ka një problem të tillë social. Pra, aq më tepër duhet të ketë një përkujdesje dhe një vëzhgim shumë herë më të madh në krahasim me fëmijët e tjerë. Mbështetja emocionale që duhet i japi patjetër psikologu i shkollës në këtë rast fëmijës i cili e ka një problematikë të tillë, duhet të jetë shumë e madhe. Pra, ky është një fëmijë i cili duhet mbajtur në vëzhgim. Ajo që ju përmendët pak më përpara, hedhja në përjetë sociale e një termi të tillë ku ai thotë nuk jam në mos gaboj, por thot hakmarës, por dua vetëm të vendos nderi në vend. Me njëherë duhet ta kuptojmë që shikoni që ndikimi ka pasur mjedisi social në formimin e ti. Pra ai gjithkohës është rritur me ndjenjën e hakmarjes, ai gjithkohës është rritur me ndjenjën e asaj që unë duhet pa tjetër të rikthej dhe të kuptohet nga të gjithë shoqëria ku unë bëj pjesë, që unë jam një njeri me karakter. Mos harrojmë që është një periudhë adoleshente, ku adoleshenti kërkon identitetin e tij, kërkon të identifikohet. Ai nuk mund pranoj kurse si që pjesa tjetër e shoqërisë ta shenjestrojë me gishtat të përdobësitë e tij që ai ka. Pra është vërtet mosha kritike, them unë, ku çdo veprim që bëhet nuk merren parasysh absolutisht pa përgjegjësi. Pra është një moshë
kishte ndryshuar diçka nëse drejtësia do ta kishte dënuar autorin e vrasjes së babait të Florianit më shumë ose do ta kishte dënuar aq sa që përcakton ligji dhe jo të pranonte gjykim të shkurtuar dhe të dënoi vetëm 7 vite. Sepse kjo mund të jetë edhe një nga arsyet që mungesa e drejtësisë për atë që ati i ka ndodhur e ka shtyrë që të vërë vetë drejtësinë për traumën e tij më të madhe të jetës ndoshta. Shikoni, kjo nuk është rasti i parë, ne kemi shumë problematika me drejtësinë shqiptare, ne dim fare mirë se si ka ecur drejtësia shqiptare, ku çalon ajo dhe efektet e saj ne po i shikojmë edhe çfarë ndodh me shoqërinë shqiptare në tërësi. Nëse do të kishte qenë dënimi sipas ligjit, pra ai sa ligji jepte dënimin maksimal, të jeni të bindur që jo vetëm që nuk do ta kishim një rast të tillë, por ndërgjegjësimi qytetar do të ishte shumë herë më i madh sepse në një farë mënyre shikohet që ligji vepron, që drejtësia vendoset në vend kundrejt fajtorit për fajin që bën. Dhe ajo që ka ndikuar më shumë, themun, jo vetëm dënimi që nuk është bërë ai dënimi merituar, por edhe ajo falje nga dënimi, i ati dënimi që sharak që është dhënë, e tregon më së miri ndjenjën e asaj mbingarkese emocionale që i sjell atyre që e kanë vuajtur ngjarjen që ka ndodhur. Dhe aq më tepër mos harojmë që reagimet emocionale që përcillen nga më të rriturin ndikojnë shumë tek fëmijët. Pra, mos harojmë që ato ai baba që humbi jetën ka pasur edhe të afërmit e tij. Pra, motra, vëllezër, të cilët qoftë edhe nga ana e nonës, sepse kemi dhe rastin që nëna juve të bardhë. Pra, ata janë të ngarkuar emocionalisht. Mos harojmë ne po flasim vetëm për shërbimin që duhet i jep të fëmijës, po për shërbimin që këto familjar duhet ta merrnin sepse ata kanë përjetuar një traumë. E prekëm si është përcjellur kjo traumë tek të rriturit. Por ideja kryesore është e fakti se unë të paktën me gjithë eksperiencën që kam këtu, por edhe me fëmijët, me ndoshta më shumë se 10 vite punë vullnetare, nuk kam parë raste që të jenë shpëtuar në mënyrë domethënëse nga psikologu i shkollës apo nga punonjësit e një MF-ve, njësive për mbrojtjen e fëmijëve në bashki, sepse është vetëm një individ i vetëm që merret më shumë me shkresa se sa me punë reale në teren. Jemi koshqent për këtë. Shika, unë prendaj e pse kam edhe herët që duhet të shkojnë zinxhir. Nuk mund e ti të ndërpresësh deri aty, pra ky fëmijë mbaroi shkollën 9-vjeçare dhe puna e psikologut mbaroi tashmë. Jo, puna e psikologut nuk ka mbaruar. Puna e psikologut është ta ndjeki këtë fëmijë se çfarë ndodh edhe mbas mbarimit të shkollës së tij 9-vjeçare. A ka nevojë ai të mëtejshme për një trajtim dhe nëse ka nevojë, a mundet që të vazhdojë kjo zyrë e mbrojtjes së fëmijëve për t'i gjetur dhe për t'i sjellë afër një shërbim që ai e ka të nevojshëm? Pra nuk mund të pretendojmë që meqense ai mbaroi shkollën 9-vjeçare, tashmë puna e kësaj po themi këtij cikli arsimimi e mbaroi, e bëri atë mbylljen e ciklit saj. Jo, ky fëmijë ka shkuar nga 9-vjeçaria, ka shkuar në gjimnaz. Pra, psikologun e ka pasur aty, dhe nëse nuk e ka pasur, patjetër ka pasur mësuesit mbështetje të cilët duhet të kishin kërkuar ndihmën e institucioneve që ja servirin si raste këtyre zyrat të mbrojtjes së fëmijëve. Dhe aq më tepër, ky kujdes ka mbetur vetëm brenda mureve të shkollës apo ka vazhduar edhe pak më tutje në ambientin ku fëmia është duke jetuar ose duke zhvilluar gjithë zhvillimin e tij në familjen kujdestare ku ai është duke u rritur. Gjithmonë duhet shikojmë edhe aspektin se si ne ndërveprojmë me njëri tjetrin nga ana institucionale. Pra ne nuk mund t'ia hedhim fajin e ke ti dhe e kam unë, të bëjmë pingpongun me njëri tjetrin. Jo, bëhet fjalë për një qenie njerëzore dhe për aq kohë sa flasim për një qenie njerëzore, ne dimë që jemi të ngarkuar emocionalisht, pra emocionet janë ato që zhvillohen njëkohësisht me ne dhe rriten me ne siç rritemi fizikisht. Gjendja psikologjike dhe shëndeti mendor patjetër që lë shenjë, sepse kur përjetohen trauma të tilla patjetër që do lënë shenjë tek individi, është një traumë e cila rikthehet her pas here në qoftë se trajtimi nuk është i duhuri dhe patjetër që do të kemi edhe këto reagime. Dhe në rastin konkret kur bëhet fjalë për dënimin, sa duhet të jetë dhe si duhet të jetë, unë do thosha që mirë është që këta individ që japin këto dënime ta vendosin veten e tyre nën petkun e këtyre që u ka ndodhur kjo ngjarje.
dhe aty të kuptojnë më së miri gjendjen emocionale. Nëse këto gjëra do të kishin ndodhur, do të ishin shmangur shumë vrasje dhe shumë krime të tilla për hakmarrje në Shqipërinë e këtyre 30 viteve. Nëse gjyqtarët vërtet do ta vendosnin veten në vendin e viktimave për cilët ata po bëjnë drejtësi. Ne ju falenderojmë shumë që u bët pjesë e bisedës të mëngjes. Ju falenderojmë shumë edhe për këshillat dhe sugjerimet që dhatë edhe për analizën e detajuar se cilat ishin disa nga shkaqet që na çuan deri në këtë ngjarje të rëndë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.